shkrimi i shenjtë Bibla është në një farë mënyrë biografia Perëndisë në këtë botë. Dhe madje nga Bibla nga Dhjata e Re është biografia Perëndisë së mishëruar në këtë botë. Në Bibël, përshkruesi si Perëndia për të treguar njerëzve veten e tij, u dërgoi Perëndin fjalë, Logosin, pra Zotin Jezu Krisht, i cili u mishërua dhe u bë njeri, dhe si njeri u tha njerëzve gjithçka që ka Perëndia, gjithçka që Perëndia dëshiron për këtë botë dhe për njerëzit që jetojnë në të. Zoti Krisht, fjala, Logosi, ja zbuloi botës planin e tij. Zoti Krisht, fjala Logosi, me ndihmën e fjalës, u tregoi Zoti njerëzve, aq sa ishte mundur që arsye njerëzore ta konceptonte Zotin e pakonceptueshëm. Ato që është e nevojshme në këtë botë dhe për njerëzit që jetojnë në të, Zoti e dha në Bibël. Në Bibël ruajti përgjigjet për të gjitha pyetjet. Nuk ka pyetje që mundojnë shpirt njerëzor, edhe për të cilat të mos ekzistojë përgjigje e drejt për drejt apo e tërthort në Bibël. Njerëzit nuk mund të shpikin më shumë pyetje se sa përgjigje që ekzistojnë në Bibël. Fakti që të nuk gjenë përgjigje për pyetjen tënde në Bibël, do të thotë që ose bërë një pyetje të parëndësishme, ose nuk e mundur të lexosh Biblën, që ta merre që ati përgjigjen përfundimtare. Në Bibël, Perëndia tregoi çfarë është bota, nga vjen, pse ekziston, ku po shkon, ku do të përfundoj. Çfarë është njeriu, nga vjen, ku shkon, cila është esenca e tij, pse ekziston, si do të përfundoj. Çfarë janë kafshët, çfarë janë bimët, pse ekzistojnë. Çfarë dobi e ka ekzistenca e tyre, çfarë ofrojnë. Çfarë është e mira, nga vjen, ku udhëzon, përse ekziston, si fitohet. Çfarë është e keqja, nga vjen, si ekziston, pse ekziston, si do të përfundoj. Çfarë janë të drejtët dhe çfarë janë mëkatarët, si mundet që një mëkatar të bëhet i drejtë dhe si mundet që një i drejtë të katandisë në mëkatar. Si shërben njeriu Zotit dhe si djallit. E gjithë rruga nga e mira deri tek e keqja, nga Zoti te djalli. Gjithçka, nga fillimi deri në fund, e gjithë rruga e njeriu, nga mishi, nga trupi te Perëndia, nga ngjizja e tij deri në ngjalljen e tij nga të vdekurit. Cila është historia e botës, historia e qiellit dhe tokës, e cila është historia e njerëzimit, cila është rruga e tyre, qëllimi dhe fundi i tyre. Në përgjithësi, Perëndia në Bibël i tha të gjitha ato që do të nevojitej të thoshte njerëzve. Në Bibël është biografia çdo njeriu, e secilit prej nesh pa përjashtim. Në Bibël do të gjesh veten tënde të paraqitur dhe të përshkruar me detaje. Të gjitha virtytet dhe të metat që ke, do të gjesh rrugët në për të cilat shpirti yt dhe shpirti çdo njeriu ecën nga mëkati në përsosmëri. Dhe gjithë rrugën nga njeriu te Perëndia dhe nga njeriu te djalli. Në Bibël do të gjesh mënyra për të çliruar nga mëkati. Me një fjalë, do të gjesh të gjithë historinë e mëkatit dhe të mëkatshmërisë, dhe të gjithë historinë e virtytit dhe të drejtëve. Je i trishtuar? Në Bibël do të gjesh ngushëllim. Je i hidhuruar? Në Bibël do të gjesh gëzim. Je i natosur? Në Bibël do të gjesh paqe. Je pasionant, në Bibël do të gjesh dëlirësi. Je marrosur, në Bibël do të gjesh mençuri. Je keq, në Bibël do të gjesh mirësi. Je kriminal, në Bibël do të gjesh mëshirë dhe drejtësi. A je mizantrop, në Bibël do të gjesh dashuri. Në Bibël do të gjesh ilaç për të gjitha të meta dhe veset e tua, dhe ushqim për të gjitha virtytet dhe ushtrimet e tua. Je i mirë, Bibla do të mësoj të bësh akoma më i mirë. Je i ndjeshëm, Bibla do të të mësoj butësinë angjëllore. Je zgjuar, Bibla do të mësoj urtësinë. A e do bukurinë e mënyrës dhe bukurinë e të folurit? Nuk ka asgjë më të bukur dhe prekse se fjala në librin e Jobit, të Solomonit, të Davidit, të anthologut dhe të apostullit Pavlit. Këtu muzika, muzika angjëllore e së vërtetës së përjetshme të Zotit, u vesh me fjalë njerëzore.
Sa më shumë që njeriu lexon dhe studion Biblën, aq më shumë gjen arsye për ta studiuar atë pa pushim. Është si një rënë që lëshon aromë të këndshme, të cilën sa më shumë e fërkon, aq më shumë aromë të mirë lëshon. Si duhet ta lexojmë Biblën? Së pari, lutju Zotit që të ndriçojë mendjen, të kuptosh fjalët e Biblës dhe të ndiesh të vërtetën e këtyre fjalëve. Të kuptosh se këto janë fjalët e Zotit, të cilat ai ti drejton ty personalisht. Lexoje Biblën me frikë dhe respekt, sepse në çdo fjalë ka një pikë të së vërtetës së përjetshme dhe të gjitha fjalët janë një oqeani pafund i së vërtetës së përjetshme. Bibla nuk është libër, Bibla është jetë, sepse fjalët e saj janë frymë dhe jetë. Prandaj ato mund të kuptohen nëse i bëjmë frymë të frymës sonë dhe jetë të jetës sonë. Bibla është një libër që lexohet me jetë, me praktikë dhe me vepër. Fillimisht ja vlen të jetoj dikush dhe më pas të kuptoj. Këtu vlen thënia e Zotit dhe shpëtimtarit ton Krisht. Nëse ndonjush dëshiron të bëj vullnetin e tij, do ta njohë nëse kjo doktrinë vjen nga Perëndia. Praktiko dhe do të kuptosh. Ky është rregulli bazë i interpretimit ortodoks. Zakonisht njeriu fillimisht e lexon Biblën shpejt, e më pas gjithnjë më ngadal, derisa në fund fillon të lexoj fjalë për fjalë, sepse në çdo fjalë zbulon të vërtetën e pafund dhe misterin e pashprehshëm. Lexoj Biblën çdo ditë, por në të njëjtën kohë praktiko çdo ditë një virtyt, praktikoje derisa të bëhet zakon. Për shembull, së pari praktiko këtë, fali ata që të kanë ofenduar. Kjo le të bëhet si detyrë përditshme dhe në të njëjtën kohë lutju Zotit. O Zot i mirë, më jep dashuri për ata që më ofendojnë. Dhe kur ta kthesh këtë virtyt në zakon, atëherë do të jetë më i lehtë çdo virtyt tjetër pas këtij. Dhe kështu do të praktikosh me radhë dhe virtytet e tjera. Është thelbësore ta lexosh Biblën sa më shumë që ti të mundur. Atë që nuk e kupton mendja, e ndjen zemra. Por, edhe nëse mendja jote nuk e kupton dhe zemra jote nuk e ndjen, ti prap vazhdo ta lexosh Biblën. Sepse duke lexuar, ti mbjell fjalën e Perëndisë në shpirtin tënd. Dhe kjo fjalë, kjo farë, atje nuk do të shkatërrohet, por gradualisht dhe pa u vënë, do të kalojë në natyrën e shpirtit tënd. Dhe do të përmbushet e ti fjala e shpëtimtarit për atë njeri i cili hedh fara në tokë dhe natë e ditë, ndërsa i fledheqohet, fara mbi në rritet, pa e ditur ai se si. Është thelbësore të mbjellësh dhe është Zotja i që e bën farën të rritet. Vetëm mos u ngut për arritjen, që të mos i ngjash atë njeri që mbjellë sot dhe dëshiron të korë nesër. Duke lexuar Biblën, ti e fut maja në brumin e shpirtit dhe të trupit tënd, e cila gradualisht rritet, kalon në shpirt derisa të deportojë në të dhe të fermentohet në të vërtetën dhe drejtësin ungjillore. Si përfundim, shëmulltyra e mbjellësi dhe e farës mund të zbatohet e secili prej nesh. Neve na është dhënë në Bibël fara e së vërtetës hyjnore. Duke lexuar, ne mbjellim këtë farë në shpirtin tonë. Dhe kjo farë bie në pjesë ugurore dhe gjëmbore të shpirtit, por bie edhe në tokën e mirë të zemrës sonë dhe e fryt. Dhe kur të shosh frytin dhe të shiosh, atëherë nga ëmbëlsia dhe gëzimi do të nxitosh të pastrosh si pjesët ugurore, ashtu dhe të gjëmbore të shpirtit tënd. Do të nxitosh të lërosh dhe të mbjellësh farën e fjalës së Zotit. A e dini se kur është i mençur njeriu para syve të Zotit tonë Jesu Krisht? Pikërisht, kur dëgjon fjalët e Zotit dhe i zbaton ato. Parimi i urtësisë është bindja ndaj fjalës së Perëndisë. Çdo fjalë shpëtimtarit ka fuqinë të shërojë sëmundje fizike dhe psikike. Dikur centurioni i tha shpëtimtarit Krisht: "Thuaj një fjalë dhe shpëtori im do të shërohet." Shpëtimtari foli dhe shpëtori centurionit u shërua. Si atëherë, ashtu edhe tani, Zoti pa pushim, ti përsërit fjalët e tij ty, mua dhe mbar botës. Vetëm ne duhet të insistojmë në to, të thellojmë në to dhe t'i pranojmë me besimin e centurionit. Mrekulli do të ndodh edhe te ne, edhe shpirti ynë do të shërohet ashtu siç u shërua shëbëtori i tij, sepse në Ungjill shkruhet dhe kjo: i sonë shumë veta të pushtuar nga demon, dhe a i pra Zoti Krisht, i dëboj me fjalë frymët dhe i shëroj të gjithë dhe sëmurët. Këtë gjë bën edhe sot fjala e Zotit, sepse Zoti Jesu Krisht
është i njëjti, dje dhe sot dhe përgjithmonë. Si përfundim, kur njeriu lexon fjalën e Zotit dhe e zbaton atë, ai bëhet i afërm me Zotin. Vetë Zoti Krisht e deklaroi këtë kur tha: "Nëna ime dhe vëllezërit e mi janë ata që e dëgjojnë dhe e zbatojnë fjalën e Perëndisë." Po ti, a e dëgjon dhe e zbaton fjalën e Perëndisë? Nëse po, je një vëlla dhe një motër e vërtetë e Krishtit. Dhe ky është një gëzim dhe privilegj më i madh se privilegjet angjëllore. Me studimin e Biblës dhe me praktikimin e saj, vërshon në shpirt një lumturi që nuk mund të krahasohet me asgjë toksore. Këtë nën kuptonte shpëtimtari kur tha: "Lum ata që dëgjojnë fjalën e Perëndisë dhe e zbatojnë atë." Amin.